Dhe tani do të mbetemi te kjo çështje, pra tek progres raporti publikuar gjatë ditës së sotme për ta komentuar me dy kolegët tan. Sonil Frashëri dhe Ervin Koçi më bashkohen në këtë bisedë gjatë minutave në vazhdim për të parë, le të themi për të hedhur më shumë dritë, për ta parë më me detaje raportin e ditës së sotme. Jemi njohur për gjatë gjithë ditës me këtë raport, vlerësime se si e ka vlerësuar Bashkimi Evropian, është një raport le të themi i përvitshëm, dhe shpeshherë duket si le të themi dhe një refren, përsëritje një refreni që Shqipëria ka ende punë për të bërë, ka detyrat e shtëpisë, ka detyrime për të përmbushur. Megjithatë, në një lexim të parë Sonil, krahasuar me vitin e kaluar, si është ky progres raport? Nëse krahasojmë me vitin e kaluar, raporti vjetor nuk është se ka një ndryshim të madh, çështjet kryesore mbeten në të njëjtin nivel me pak përmirësim ose janë të përmirësuar diku. Ajo që përmirësohet më shumë është drejtësia me gjithë aksionet e SPAK-ut në kohët e fundit, por në thelb nuk është se ka një ndryshim të madh. Kjo për mua është një armë më shumë për të përdorur nga qeveria, sepse edhe nga diskursi i vetë Oliver Varhelyi dhe von der Leyenit, përmendën më shumë sukseset, progresi i vendit se sa çështjet që kanë diskutim dhe kanë ngecje në përparim, siç janë për shembull marrëdhënia me opozitën ose marrëdhënia parlamentare. Po këto janë çështje që qeveria do të përpiqet të kalojë në një nivel të dytë, në një plan të dytë, dhe do kujdeset të përmendi vetëm arritjet e saj, që si gjithmonë në këtë raport ka argumente edhe për qeverinë edhe për opozitën, por kam përshtypjen që qeveria do ta luajë më mirë, do ta shesë më mirë këtë raport, le të themi.